Tre janë arsye të paktën për të cilën votoj bashkë me familjen këto. Janë shumë, po tre janë themelore. E para është një vot për pluralizmin, sepse në 10 vitet e fundit ka pas deformacione. E dyta është sepse kjo është edhe një vot kundër cinizmit të pushtetit qendror që ka sjell zero investime në qytetin e Shkodrës. E pafalshme. Dhe treta është një vot për të ndryshuar të tërën në mënyrë që t'i themi stop boshatisjes së vendit tonë. Dhe besoj se këto janë detyra të mëdha që me një vot mund të sjellin ndryshime të rëndësishme për vendin tonë. Ju falenderoj.